Bërma dashumish, jemi së bashku në emisionin Pajgjun, si çdo mbrëmje ora 19 në ekranin e Report. Mbrëmjen e sotme, dua të rikujtoj dy histori të cilat janë trajtuar gjatë në këtë studio, dhe konkretisht për Renato Hamzën dhe Bleona Matën. Besuam se ishin shumë afër gjunëve të Renato Hamzës, 25 vjeçari që kishte humbur çdo lloj kontakti me familjen që për 29 qershorit të vitit 2014. Kemi dhënë në këtë studio një video ku një djalë dyshohej dhe kishte një ngjashmëri me Renaton. Është verifikuar dhe nuk është Renato. Unë falenderoj qytetarët e Durrësit që vazhdojnë të kontaktojnë, duan të japin dhe ata ndihmën e tyre, por nuk kemi të bëjmë me Renaton, pasi vinë të tjera video dhe foto që i përkasin këtij personi që ne tashmë kemi verifikuar dhe s'kemi të bëjmë me Renato Hamzën. Por gjithsesi, verifikimet vazhdojnë për këtë 25 vjeçar. Ne kemi të tjera informacione, ka ardhur një dëshmi tjetër, flitet konkretisht për qytetin e Durrësit, pasi aty ka punuar Renato si këngëtar në këtë qytet. Ndjekim të dëshmi dhe rikthehemi në studio. Renato Hamzë, dhe ju na keni dhënë një dëshmi. Ju lutëm, kur keni parë? Në këtë vitin në Korik, unë isha në pushimin në Shqipëri. Unë e kam takuar në Shqipëri, personalisht, kam qenë në Tallava, muzik, dhe Teza, rruga e Lirë, po hidhëm për në Tiranë. Po, këndonte aty në atë lokal? Po, po, këndonte, bile se kam thirrur në tavoli që të bëja përësim poezi, si të shi, poezi, këngë, edhe pile se kam qëra sunë dhe shumë në të vëllim e mua. Ishte edhe kërë kam pak misionin tuaj në YouTube, se shikojim shumë herë të një tuaj në YouTube, edhe kërë ta shumë shankur fare, a i personë shumë në mund të vëllim, ka rëndu të vëllim, edhe pile se kishe një vatë, edhe i tatuash, se ka qënë dhe, po kishe tatuashin, zonjë? Tatuashin, në cilin kërë kishte? Më duka se djafti më duka, më thje më strej kod për tatuajë, po e ti që i kishe një tatuajë, e pa shve se i lesë më ka afu dhe një numër telefoni, edhe bjes nuk e kam përnu, e si e ishe i thashe jam familjarë, nuk mund të marrë numër, sepse unë tishtë ka marrë për qëtë. E kupton, aty ishin shumë goca, jo një po ishin rrëtë 5-6 goca, edhe ishte dhe një gocë pjonte, ishte këngëtare. Tani, nga unë, nga emisioni që unë kam pa, të ju, of 100%, jo 100%, 1.000.000% ishte aji. Peza, aty interesën se aja aty ka qënë muen korek, edhe pilet është tukë më në tavullinët. Që pilet ishë dhe sa qua që bunë problemat, nate, edhe sa oreni, sa pëshe, sa, po edhe t'ja respektoj se të janë të kodës që kanë alë, e guptonë. Edhe aty i kanë funë, shumë lekë dhe ishë të aji, pas anëlishë, edhe pilet i tha shumë, wow, tha shumë, dhe unë më rëgjia në teja, përshë për kanë vide që jam një të jashtë, përshë. E të jo, dhe unë se jam në quen, jam një për në farë nga Elbasani. Këtë lafë kam po. Dhe përshë më ka afrë në mëmën në telefonën, nuk e ka marrë në mëmën të telefonën. E dëgjuat këtë dëshmi. Dëshmitarja e tregoj se e ka takuar në Korik të vitit 2018, në të dalë të qytetit të Durrësit, në një lokal ku këndoi muzik live dhe pikërisht ky djalë këndonte. A dyshon se ka takuar Renaton, ka dëgjuar aty nga kolegët e tij që i thrisnin Reni. Në tavolinë kur e ka takuar dhe ka bisetuar me këtë djalë, ka vëritur tatuazhin në dorën e djathtë. Nuk mban mend realisht se çfarë emri ka qenë aty. Nëna e tij Silvana e ka theksuar që në krahun e djathtë, para më saktë në para krahun e djathtë ai ka tatuazh emrin e tij Reni. Gjithsesi në këtë moment jeni duke ndjekur pasaportën e Renatos, nuk duam të japim shpresa kësaj familje, por jemi të detyruar të verifikojmë të gjitha këto informacione që mbërin në këtë studio dhe shpresojmë të arrijmë në gjurmët e Renato Hamzës. Ai është 25 vjeç dhe humbi kontaktet në 29 qershor të vitit 2014 nga Elbasani. Të dashur miq, jeni të lutur të kontaktoni në dy numrat tanë telefonit ose në faqen tonë të Facebookut, nëse keni informacion dhe e keni parë Renaton apo dini të vërtetën çfarë ka ndodhur atë mbrëmje të 29 qershorit të vitit 2014, që familja vazhdon të dyshojë që mund të jetë vrarë mbrëmjen e 29 qershorit të vitit 2014 në Elbasan, por ende nuk është verifikuar kjo pistë. Jeni të lutur të kontaktoni qovë dhe anonim në dy numrat tanë telefonit për të zbardhur historinë e këtij të riu, të këtij 25 vjeçari, që ka dhe një vajzë 4 vjeçare, e cila nuk e njeh babain sepse erdhi në jetë vetëm një muaj pas zhdukjes së tij.
Do të kaloj në këtë moment në një tjetër histori të dhimbshme, pikërisht e Bleona Mata. Vogëlusha e saj kohë u zhduk më 22 maj të vitit 2010 në malin Pikëllim të fshatit Zabot të Kuksit, teksa ishte me hallën dhe kushuriat e saj, të cilat nuk e treguan asnjëherë të vërtetën, çfarë ndodhi me atë vogëlushe. Dyshimet vazhdojnë të jenë për rëmbim dhe më pas për trafikim drejt Kosovës, por kanë kaluar 8 vite dhe asgjë nuk është verifikuar dhe hetuar plotësisht rreth kësaj ngjarje. Gjithçka ngelet në kuadrin e fjalëve dhe asgjë më shumë. Nëna e Bleonës, Bukurie Veizi, ka qenë në këtë studio në 15 nëntor dhe ka rituar dhe njëherë historinë e saj nga e para dhe kërkimet që ajo ka bërë vet. Një pistere ka dalë në emisionin Pa Gjurmë, e cila po verifikohet. Shpresojmë dhe lutemi të jemi në rrugën e dur dhe të arrijmë në gjurmët tashmë dhe të kësaj 14 vjeçare, sepse Bleona sot është 14 vjeç. Në ditët në vijim, ne do të kemi në studio sërish Bukurien dhe do të verifikojmë të gjitha live informacionet që kanë ardhur për Bleona Matën. E pat dhe pasaportin e saj televizive, vazhdoj të bëj thirrje dhe ju lutem të kontaktoni në dy numrat tanë nëse keni vërtet informacion edhe për Bleona Matën. Do vazhdojmë në këtë momente me historinë e ditës. Vjen nga jugu i Shqipërisë, ne do ndjekim një material që ka përgatitur gazetaria jon Elda Lamja dhe të kuptojmë në gjurmë të kujt do të jemi sot. Ndjekim insertin dhe rikthehemi në studio. Një babai refuzohet e drejta për të takuar me tri fëmijët e tij. Historia e një zotërie nga Bilishte u denoncua në emisionin Pa Gjurmë, pasi babai i tri fëmijëve nuk ka gjetur ende drejtësinë për të takuar tre vajzat pas divorcit me ish-bashkëshorten e tij. Kjo histori ka pikënisjen që në vitin 2012, kur Aurel Shega me Marinela Bregun u martuan me shkuesi. Fillimi ishte i mirë, ndërsa Aureli kishte një biznes të vogël, ku në jetë erdhën tri vajzat: Elisia, Lehandra dhe Amina. Konfliktet i përkasin vitit 2017, kur Aureli nuk e kishte më biznesin e tij, por ndërkohë merre me bujqësi dhe blek turi në Bilisht. Marinela nuk kishte dëshirë të merrej as me punët e bujqësisë, as me punë të tjera, por pretendimi i vetëm ishte të merrej me rritjen e fëmijëve. Krisja e parë ishte vitit 2016, kur Marinela njoftoi prindrit pasi Aureli kërkonte që ajo të punonte. Qëndroi një javë tek prindrit edhe rikthehet përsëri tek familja Aurelit. Sa fillonte kërkesa për punë nga bashkëshorti, Marinela njoftonte prindrit dhe kjo sipas Aurelit ndodhte që ky fundit të mos i kërkonte më të shkonte në punë. Marinela rikthehet për herë të dytë ndërsa dhe situata ekonomike po bëhej gjithnjëherë më vështirë. Erdhi momenti që Aureli shet baktit dhe niset drejt Greqisë për të emigruar. Pasi Aureli shkon në Greqi në vitin 2017 dhe kthehet një muaj më pas në Bilisht, i kishte dërguar ndërkohë 200 euro të cilat Marinela ja kishte dhënë prindërve të saj pasi pati dhe dakordsinë Aurelit. Një ditë pasi Aureli kishte ardhur në Shqipëri, filloi edhe kriza më e madhe për familjen Shega me tre fëmijë. Për shkak se nuk donte të punonte, pasi bën debat me Aurelin, Marinela mbledh rrobat për të ikur përfundimisht tek shtëpia e prindërve të saj në fshatin Podgorie, largimi tretë dhe i fundit që ish bashkëshortja bën. Të nesërmen, Aureli bën denoncim në polici për arsyet e largimit të ish bashkëshortes. Kjo ishte një ikje pa kthim me Marinelës. Aureli flet edhe një herë me Marinelën në fund të vitit 2017, ndërsa i kërkon të atit të saj disa para borxhi që ja kishte dhënë më herët. Aureli dërgon kërkesë padi në gjykatën e Korçës për kthimin e parave, më 30/10/2017. Pas këtij momenti, nis kalvari i gjatë i konfliktit mes dy familjeve. Më 17/11/2017, Marinela kërkon zgjidhje në martesë me Aurel Shegën. Që nga ky moment, Aureli nuk është lejuar nga Marinela të takohet me vajzën, me motivacionin se nuk ka dhënë kontributin ushqimor, ndërsa vetë Aureli është deklaruar si i papunë. Detyrimi mujor për fëmijët vendosur nga gjykata është 50.000 lekë të vjetra për çdo fëmijë. Vështirësitë ekonomike dhe mungesa e një pune stabël ka bërë që 38 vjeçari të mos i përgjigjet dhënies së detyrimit ushqimor që ka për fëmijët, ndërsa për këtë arsye ish bashkëshortja i ka bërë edhe një kallëzim penal. Aureli bën një kërkesë prokurorisë së rrethit Korçë, se disponon disa prova biseda telefonike ku vërteton se Marinela ushtron dhunë ndaj fëmijëve të tyre. Sot ai ka një kërkesë për të takuar tre fëmijët e tij. Me mua në studio Aurel Shega, një baba në kërkim të tre vajzave të tij. U preke nga iserti që sa po dëgjove. Për atë e më prekur gjithë jetë. Nuk di si ta nisën nga ta bitis të historik. Më dhembin shumë.
Odeta. Ti ju përshëndes për emisionin. Përshëndesim në fillim avokatin Eduard Mullaraj. Mirëmbrëma avokat. Mirëmbrëma. Do të jemi bashkë sot deri në fund. Dhe të lutem, nëse ke diçka të ndryshme në çdo lloj kohe, jemi pritur për pyetjet që mund të bësh, jo vetëm në fund të lëm komentin tuaj. Të falenderoj. Faleminderit ju. Aurel, mbi forca tani dhe të rrëfejmë të histori dhe të kuptojmë çfarë ka ndodhur në jetën tënde. E nisi me vitin 2012 kur ti lidhe Kurorin. Kuror, u martove. Unë në vitin 2012 kisha një aktivitet biznesi të vogël dhe merrsha me punë ambulante, me shitje ambulante. Në zonën e Kapshticës Dogan. Dhe gjendja ekonomike ime ishte e mirë. Jo se kush e di e lartër, po normale, për të përballuar një familje. Dhe vendosa të krijoj një familje pasi babai më ka humbur jetën. Dhe isha me nenën dhe vendosa të krijoj një familje që një ngrohtësi për nenën, për të mbushur duart të nenës me fëmijë, familje normal, si gjithë tjerë se ishte nevoja jetës. Si dhe u martove me Marinela Bregun. Me Marinela Bregun. U njojtë me në përmjet miqve që në rrethojnë në atë zonë, pasi unë jam nip në një fshat në Vreshtas dhe në përmjet dajave u njojtë. Dhe më pas, gjithë shka shkovi mirë se normale që kur është ekonomia e mirë, një familje shkon mirë. Po nuk, kur ekonomia bje, a erën pësaj filloj në krisjet e një familje. Dhe... Dhe sollët një jetë tre vajza. Sollët tre vajza një jetë. Elisia që është 7 vjeç, po. Lehandra është 5 vjeç, dhe Amina që është vetëm 3 vjeç. 3 vjeç, sa i mbushit ashtë në nëndo. Dhe kam një dhimbje shumë të madhe, një lidhje shumë të fortë me fëmijët. Jo vetëm unë, edhe nëna ka një lidhje shumë të fortë me fëmijët. Nuk dua që pavarësisht karvanit të gjatë që ka mequr, që a e të poshtë lidhje me fëmijët që ka, po jo edhe në këtë masë që po më bënë mua që po më vej një kusht pa go, pa të shikosh fëmijët. Pasi unë, sa erë që kjo kishte nevojë, kur u njojtë, nuk e kam penguar për nenën e saj. E kam quar edhe javë për javë, e kam quar në nena e saj. Nuk kam patur dhe me thënë që ta pengonja t'i thosha nenës të saj pago, që të të le vajzën të ta shikosh. Dhe me thënë tak, të filloj nja një, si mund t'a themi, një akmarje, se duke lidhur jetë, nuk duhen me nduare që pago që të ashu. Erdi momenti, e i divorcit, ajo ka jetë në saj. Çfarë viti nisën konfliktet në familjen tuaj? Konfliktet në familjen time, do me thënë, si çdo familje që ka krisje të vogla, mos marveshje, çdo gjë, ne nuk i kishim në atë fazë, po nga njërë lindë edhe ekonomia që të shpje edhe në atë fazë, po lindin edhe ndëryrjet e prindërve që ndëryjnë në familje, me të drejtë, pa të drejtë, ndëryrja pastaj ben edhe që e forcon më shumë më krisjen. Aurel, çfarë ndodhi konkretisht në vitin 2016, kur bashortja juaj mori fëmijë dhe u largua, iku tek prindrit e saj? Ajo... Çfarë ndodhi? Ajo u largua dhe me motivacionin se zdeshë shkonte në punë dhe u largua. Erdhën prindrit i njoftovi, erdhën e morën. Dhe unë e thash do vi, nuk e bëra do me thënë diçka që të ishte diçka serioze. E qova e përcova si kur e qonja nga erë. Dhe kur e pash situatën që po rëndoshe, shkova dhe i kërkova. I thash, si do vesh do vish, mos e te pro më tepër këtë histori. Ajde dhe që kemi fëmijit, të sakrifikojmë, të punojmë, të rritim fëmijit, si gjithë të tirit. Ku shumë, ku pak, të halosemi. Bas dy ditve, komunikovi me prindrit e saj, e solim motra. E morëm prindrit, e solim motra në shpi. E po mirë,
ajt nuk e vura shumë, do me thënë që të kërkojnja logari, pse, si, ashu. Se edhe duke logaritur që kemi një diferencë moshe, karshi me e karshi asaj. Sa vjeç është bashkëshortja? Bashkëshortja për këtë moment është 28 vjet. Dhe ju jeni? Unë jam 38. 38 vjeç. Kemi një diferencë të largët. 10 vjet. Po, moshe dhe duke konsideruar moshën që kam, nuk e vura shumë në siklet. Ai thash se më ndovi dhe do të arsyetoj më vonë. Po shkaku i grindjeve? Kush ishte mes teje dhe Marinelës? Po gjithmonë shkaku i grindjeve tona linte vetëm për mos dëshirën e punësimit. Që Marinela nuk donte të punonte? Marinela nuk kishte dëshirë, do me thënë, të shkonte në një roba qepsi, të aktivizoshe me shoqëri, me ashu, po ishte motivi asaj vetëm të rinte pran fëmijëve, të riste fëmijët, dhe unë të punoja, dhe jeta do njerë del punë, do njerë nuk del, nuk përballohet me një krah pune. Pas... Shkosh në divorc për këtë motiv? Do me thënë, kjo është një motiv... Mos dhe ju keni gabuar, a ju shte nëna e tre fëmive, kështë tre fëmi të vegjel, po se duhet i riste, të kujdesesh për ta, duhet bënde punë të shpis, të gatuante edhe për ju, mos e keni të pruar edhe ju paksa? Po jo, ndoshta... Që keni kërkuar që ajo të punonte? Po ndoshta nuk e kam të pruar edhe ajë, se unë isha edhe veti pa punë, dhe një nenë kisha, dhe unë kujdesesh të kujdesesh atë shpinja në fëmijit në kopësh, në atë... Po si, ju të rinit në shpi dhe ajo të shkonte në punë? Për një moment që nuk u kisha punë. Për një moment, se punë sezonale janë ato. Po për një muaj, dy muaj, tre muaj, ajo duhet të shkonte njërë. Aty ku... Në roba qepsit. Pra ju këmguni që ajo të fillon të punë. Ajo nuk fillon punë dhe vendosë sërish të largohet nga shtëpia. Largohet për herë të dytë, merë fëmijët dhe largohet. Po, i mori fëmijët dhe unë duke logikuar, duke menduar që mos shkaktoj një travma ndaj fëmijëve, për të hapur një konflikt apo një debat. Thash, hajtë se do t'a kuptoj prapë. Nuk i vura shumë rëndësi, do me thënë, se që po më ndodhte. Kisha mendimin që të kërkoj një punë, të siguroj një të ardhurat për familjen. Ndërkoj ju kështë filluar punë? Unë punë fillova isha në ato kohë, isha merësha me blektorinë. Edhe ajo punë është nxjerrë të ardhura? Po, normale, po nuk ishin, në me thënë, shumë të ardhurat. Të mjaftushme? Të mjaftushme, dhe unë të merësha me baktit, dhe bashortja të merqe me një punë, roba qepsi, të etore, të vinte, më shumë edhe për të ndirin që... Po për fëmijet e vejgjel, kush do kujdesej? Po për... A gjënë të vejgjel? Po për fëmijet kujdesesh edhe nëna edhe unë, do me thënë. Kujdesesh në bashkarish, do me thënë. Se nuk u baktit i mbamin bashkë në brenda, në... Ate, nuk i mbamin që t'i lëshomi. Pra ti nuk punoje? Unë punoja me baktit, punë isha jo. Unë e nxirë një të ardhur, sa do pak qashu. Po e shikonja që nuk u ishte edhe mirë, shumë e mbyllur, fillovi po kryon të mbyllje në vetë vete dhe detyronja që të largoshem, të aktivizoshem me shoqëri, bashkëshortja time. Dhe këshu vendosi të largohet për eftë të dytë, për mos dëshirën e vajtës në punë, dhe më shumë motivacionet vetëm për këtë nga kanë lindur dhe ndëryrja e prindrëve që nga ndëryrjnë të përgjithë shka, do me thënë... Prindrit e Marinelës? Prindrit e Marinelës, në ndëryrjnë përgjithë shka. Konkretisht për çfarë? Po konkretisht në ndëryrjnë që... Ore, ti duhet të punosh, ajo duhet të rritë fëmijët, familjat të dy duhet të punojnë. Absolutisht. Të dy duhet të punojnë, si që vinë rethanat e jetës. Si që vinë rethanat e jetës. Aty në atë zonë që jemi ne, ka gra që edhe burat ka në shumë kohë të gjatë që rinë pa punë. Mbajnë shtëpi në gratë me një roba qëpsi. Të një si duhet të vepromi më ne. Dhe motivi tretë të një që ashu... Kush e solli këtë herë Marinelën në shtëpi? Këtë herë në dytë... Shkuat ju sërisht? Herë në dytë prapë kam shkuar unë dhe i kam thënë, mos e të pro për shkak të fëmijëve, këtheu, që të vazhdojmë që traumatizon fëmijit me këtë pjesë, që janë të vejgjën, që nuk do fitojmë të kush e di se qarë.
nuk do bëjmë ndonjë gjë. Thjesht do am një copë bukë edhe nuk do bëjmë ndonjë kushejçar, ndonjë kapital. Se vetë puna tërë pjesa e punës e jetës tonë ishte puno edhe a. Se babaj tim shyqyr më ka bërë një shtëpi që është në emrin e babajt dhe nuk u kishim do me thëmë që mos kishim banesë, kutërimin, të kishim edhe probleme të mëdhaja. Por çfarë ndodhi me atë biznesin tënd që kishe në fillim? Po si nuk shkoj të punoja atje? Po në biznesi në 2013-ën, aty pasaj u rivendosën këto taksat, do më thënë që të paguanja lishenca, njerën tjetër, nuk e përbalonja do të për të siguruar ato të ardhat e pagesës të këtyre. Marimila vendosë të rikthehet me fëmijët për herë të dytë, për herë të dytë, sërish në shtëpin tuaj. Po, u rikthe, pasi i shkova unë në banesë dhe i kërkova për sëri të këtheshe, e sjell vllai i saj, Marinela, herën e dytë. Dhe erën e dytë ulemi në shtëpi dhe i them, mos e përsërit me se nuk do kesh kthim. Se një herë, dy herë, erë e tretë sikur të prohet. Jo, nuk do ta përsërit, sill që mirë, kisha qef. Do me thënë, kisha shumë dashuri edhe respekt ndaj asaj, duke ditur që kam ndihmuar edhe për fëmijët, kam ndihmuar në spital, kur lindi vajzën e parë, kam ndenjtur 4 ditë në spital. Ke bërë vetëm detyrën? Normale, detyrën, i kam ndenjtur pranë bashortes. Dhe këtë herë, Marinela vendos të filloj punë, shko në rrëba qepsi dhe nisë punën. Si po, vazhdo njëta juaj në qift? Ka shkuar që mos e ajetë poshtë Marinelës, ka shkuar dy herë në rrëba qepsi, dhe nga që kishte edhe një problem me dëgjimin, po, a caroshe me punëtoret aty dhe ndoshta ndikon të dëgjimi, ndoshta nashkaktovi edhe diçka kjo pjesë e dëgjimit që nuk e kishte, e kishte të dobët dëgjimi. Dhe largoshe nga puna. E shlerëm edhe na mashtron të si mund të athem dhe me thëmë na sa jonë të e gjera këshu, si mbra pa krave, si ashu, unë po nuk u i vinja shumë rëndësit, i kërkonja shumë logari duke me nduar që kishte një lodhje me fëmijit, dhe ta vinja edhe unë në front këtë i kërkonja logari, pse, si, njerë. Po për qëfar du i kërkoj logari? Qëfar ju fshinte? Qëfar dyshua të juve? Unë, që mos vinte në punë, ajo kishte një arsye. Qëfar arsye? Po, arsye e saj ishte të briste fëmijit. Kur fëmijit njeri prind është i lirë, duhet të mere, që të aktivizojnë familja. Pas të nuk e bënd dhe do të atë punë? Po, si ishte dhe një punë në roba qepsi, ishte nuk ishte... Atë nuk e vlerëson do ti? Po, ndoshtë nuk e vlerëson. Në farmur e ke detyruar Marinelën, ta bëja të punë. Po, ju e kam detyruar. Ishte mënyra jetesis që duhet të shkomin atje. Në atë njeri për neve duhet të shkonte, pa thashtë unë shkonja në shtetin grek, që vendosa të shkonja. Dhe, për qëa shkova unë ande? Për të siguruar të ardhurat e familjes. Dhe edhe kjo duhet të bënde një sakrificë, të shkonte në punë. Se nuk u ishte dhe një ashtu. Kishim plus që kishim edhe pensionin e nenës që në ndimon të gogja. Dhe ynin dy të ardhra mujore. Dhe diçka kalomin, nuk kishim fare. Pastaj ekonomia si ra, plus pastaj ndëryrja si që e theksova që edhe prinderve për punë e disa lekve që i kisha dhenë, kur unë kisha lek, isha dhenë të rimirë kërshë atyre. Dhe kur mua më ra ekonomia... Ish vjeri dhe vjerës. Ish vjeri dhe vjerës. Kur mua më ra ekonomia, ish vjeri dhe vjera, ish vjera, unë u bëra dhe në 3.000 keq nga e tyre. Dhe më ndërynë, më morën shtëpinë, familjen, pse se më ra ekonomia dhe zdeshit të më këthenin borëshin që më kishin marë. Dhe pasa aty filluan debatet, do më thënë, mos marveshjet,
më falë, të ndërrujt pak o deta... Po, avokat, po, kardu momenti të dikim pak publicitet dhe do rikthejemi në studio sërisht. Pak publicitet të dashur miqë.